Vazhdojnë presionet ndaj banorëve të pusteci që të deklarohen si bulgarë gjatë registrimit në Shqipri. Kryetari i Fondacionit Bulgar Macedonia, Viktor Stojanov, për mes Facebookut, o dërgojë mesaj se nëse nuk registrohen si bulgarë etnik, do të meren pasaportat bulgare. Para prakisht, kjoj ky fondacion në kështë e bërë thirje banorëve me shtesi bulgare që gjatë registrimit të mos e kalojnë pyetjen për përkacin etnike dhe të shkryen si bulgarë. Kryetari i Fondacionit Bulgar në komentet në rjetet sociale, Së ardhës se qëllimi është të jenë së paku 5000 bullgarë që momentalisht jetojnë në Shqipëri, edhe pse sipas tij kjo shifër është 40000. Ai ka quajtur të turpshme rezultatet e regjistrimit të popullsisë në Rumani, Serbi dhe Maqedoninë të Veriut për shkak të shifrave shumë të vogla të qytetarëve që janë deklaruar si bullgarë. Shqipëria nisi regjistrimin e popullsisë më 18 shtator, kurse procesi duhet të zgjatë deri më 30 tetor ditë më parë. Në pustetës kishte qëndruar ambasadori bulgar në Tiran, Ivailo Kirov, kurse përfajcues të pakicës Macedonase në këtë rajon, këtë vizit e kishim vlerësuar si forum presioni që Macedonasit të registrojnë si bulgar. Në vigjilje të registrimit, në Shqipri kishte qëndruar edhe nën kryetarja e bulgaris, Iliana Jotova, e cila kishte vizituar zonat të banuara kryesisht me banor të pakicës Macedonase. Duke komentuar këtë vizit, Kryeministri Dimitar Kovacevski kishte deklaruar se Macedonia e Veriut ka marrë garanca nga autoritetet e Shqipëris se registrimi do të zbatojt konform standarteve të Eurostatit.